E shohim se ku e kemi shohen, dje e përmendëm pak që do të njësë pana i ri librit në Prishtin, son të e kemi lidhen drejte për informacionet e tjera. Sha, për shëndetje! Për shëndetje, shpajnë me mërama dhe mirë se pëtakuemi edhe sonte, kështon nga kryeqyteti, ku tashmë tradicionalisht shënon dhe panairi i librit pikërisht këtu në kryeqytet, botues dhe shtëpi botuese nga vendet të ndryshme, autor nga vendet të ndryshme, janë pjesëmarrës pikërisht në këtë panair, kështu duke u bërë pjesë me botimet e tyre, dhe tashë për të 24-të herë me radhë shënohet ky panair, dhe sigurisht se do të përkujdesim të cilëm atmosferën e cila mbizotron këtu tek pallati i rinis në kryeqytet. Pavarësisht se në shumë prej postimeve gjithni e cilët përcjellim rrjetet sociale, herë pas here në fakt kemi pas mundësinë të vrejmë edhe pak mëndësi në numrin e vizitorëve këtu tek panairi i librit. Mirë po, me atë sa kemi mundësi të shohim tash për momentin, ka interesim të shqiptarëve, qoftë nga kryeqyteti, po sigurisht edhe nga vendet e tjera, nga komunat tjera të Kosovës, me që e cekëm se ka autor dhe shtëpi botuese nga vendet të ndryshme, sigurisht se kemi edhe nga Shqipëria këtu ofër, cilët vetë se janë bo pjesë e këti panajiri me botime nga më të ndryshmet. Vlen të cekët se panajiri është hapur qysh dje, dhe e mira e këti panajiri është se si në çdo panajir tjetër, çmimet e librave për gjithë adhëruesit e librave janë në më të vëlletshme. Dhe po besoj që gjithë ata cilët janë të apasionuar pas leximit, sigurisht se do kenë mundësi të gjejnë artikuj nga më të ndryshmet, po të cilat sigurisht do vinë edhe me çmime të arsyeshme dhe po besoj që janë në interes të gjithë atyre të cilët dëshirojnë të lexojnë libra. Përshëndetje. Përshëndetje. Po besoj jeni vendosur qysh dje këtu apo? Po, dje. Si po hec? Mirë, mirë. Është pak më dobët se viteve të kaluara. Kam më pak vizitor, po mirë. Përgjithsi, prapë si prapë, mundemi me thanë se ka interes. Ka interes. Vitet e kaluara, thoni se ka qenë shumë mirë. Shumë mirë. Si vjetë, për që di, ka më pak vizitor, mirë po mundët që ndëvinë. Sigurisht. Botimet e ju e kryesisht për fëmijë? Po, unë kam një shtëpi botuese, një autor një shtëpi botuese, edhe kam 12 romane për fëmijë, 12 drama për fëmijë, mirë po tani kjo edhe romanin që ka dalë para 3 ditësh, dëbimi, kjo është për të rritur. Është botimi juaj? Jemi, po, jemi. Që sa vite vitë se mirëni me shkrimin, me gjitha? Unë jam marë shumë ereni herë me shkrime, ma ndë jam dëtyru, kom qenë gazetari rilindja 10 vite, edhe jam marë ndërkohë me proze poezi, me po ma ndë jam dëtyru edhe jam kam shku jashtë, kam jetu diku 20 vite, pasaj kur jam këthy, prapë kom vazhdu. Keni vazhdu këtë. Kështo që pasi që jam këthy, diku nga 2015, tash kam kohën edhe jo përkushtu vetëm librit. One po shpresoj që keni me kalu mirë këto ditë dhe po shpresoj që keni me pas punë. Falënderit, ju falënderit shumë. Falënderit. Faleminderit. Shpend, nuk është vetëm kjo hapësira, për shkak se këtu jemi mbi pallatin e rinis, mirë po është edhe hapësira atje e cila sigurisht shënon një numër të madh. Meqense më duket se jeni nga Shqipëria, mirë se keni ardhur. Mirë se erdhët. A si po ju duket panajiri i librit këtu në Kosovë? Tani neve kemi përvojë të gjatë një panajiri këtu. Këtë vitë është një qikë si preska, të themi me fjallë, nuk ka hyra koma ledu si ke shpita botimit me fjallë. Po me ndoj se do të arrije që në vitë. Vini qdo vitë? Po, vini qdo vitë, qdo vitë. Qka ju tërhek më artë këtë shumë në panajiri Prishtinës? Në tërhek, kënaqësi është kur të vinë vizitorët, ajo është kënaqësi për ne, që botojmë dhe që shkruajmë. Po ndohen një të kënaqën me gjithë kosovarët që vinë me i blekë të botime? Po, në përgjësin të ndimi dhe kënaqër, pa marësi se ka dhe që nuk blenë, se vazhde dhe nga bugjeti, pa nga dhe nga kërkesat që ka lezusi për librin, se dikush do libra letrar, dikush do libra psikologik. Nga lojët të ndryshme. Nga lojët të ndryshme. Cilë është shmime më i lartë një libre, që shitët këtu të kjo? Shmime i lartë, rrisë këtë libre kemi mështëjnë. Mendoj se është këtë libre që kam botuar unë, këtë 15 euro. Botimi juaj, 15 euro. është botimi imi. 15 euro. Pas zbritja? Pas zbritja. Nuk ka zbritja? Ja, ja, është si libre maksimum. Po me zbritja, po sa me e qojmë, po shumë që pare edhe për 10 euro, se me le keqen, këtë botim, se duha që libre
Un dua që librin ta shoj ke lexuesi. Për mua nuk ka rëndësi çmimi me fjalë. Edhe pse do humbas diçka, nuk ka rëndësi. Arrini të bëni lek me botime? Jo, shkrimtari nuk bën lek me botime. Nuk bën lek. Shkrimtari pak të themi sot, pastaj nesër nuk e di. Po një shkrimtar për shkak nuk di. Un po uroj punë mbar dhe faleminderit që jeni pjesë. Faleminderit që jeni televizor jeni. Jemi nga televizioni të 7, jemi në transmetim direkt. Të 7? Po. Faleminderit. Faleminderit juve. Punë mbar. Pra shmend, definitivisht çmimet janë më tolta. Unë e di që gjithmonë në përparajin e librave ka oferta dhe ka çmime shumë të ulta, kështu që nga ky emision, nga kanapeja bëj thirrje që të vizitohet dhe të shihet panairi i librit nga afër, sepse ka libra nga më të ndryshmet. Mjafton vetëm me mbështet panairin e librit si vjet, nëse shkoni atje dhe mund zgjeni zbritje shumë të madhe, potencove edhe vetë, potencoj edhe zonja në fjalë, që nuk është interesimi i njëjtë si vitet e kaluara, kjo po flitet shumë në rrjetet sociale, por është dita e parë, kështu që shpresoj që ditët në vazhdim do të ketë më shumë fluks të gjithë atyre që janë të interesuar për librin. Sigurisht. Në fakt, shpend me atë sa kishë mundësi të shihnim, ka interesim më të madhë ndoshta pikrisht nga fëmijët, nga të vegjlit, edhe mirë ndoshta që po vazhdon kjo tradita të përcillet prej prindve, apo prej familjarve, pikrisht të këtë vegjlit tonë, për shkak se sigurisht ata kanë nevojë të lexojnë, të këtë marrin sa më shumë informacione. Kështu që interesim ka edhe prej të vegjlve. E në mirë që i kanë marë edhe këta bebosht e vegjel në panajer që me ngrit atë kulturën dhe është atë ledzimet. Hajde për vazhdojmë edhe këtej nga brenda, edhe të arim bisedojmë edhe me dikënd, edhe të shohim se si po e shohin ata këtë panajer i cilë tashmë tradicionalisht pra është pjesë e jona e kryqëtetit e që ndështë ashtë njëna prej aktiviteteve ma të pëlqyme. Shatë, me shetë ty diçka, sa mujtë e me vizitu? Si po hecë punë? Mje. Ju pëlqen rezultati ose interesimi njerëzve këtë ditë? Ishme mirë të latë, ishme pronarën. Me pronarën, e kemi pronarën, atë hajde përshkujmë të pronarën. Hajde. Edhe të shohim se që ka përna thët pronarën, mirë se erdhët. Përshëndetim. Si po vjen interesimi shqetarve? Po, sot është dita e dytë, zakonisht në Prishtinë, ditë në premte të shtunë djetë kam shumë vizitorë, kështu që presim nesër të ketë më shumë. Nga cili vend jeni? Nga Tirana. Nga Tirana. Vrejtë më shumë interesim në Tiranë apo në Kosovë sa e bërket lezimit? Për aqë pak ditë sa jeni këtu edhe sa e shenin dhe? Tani, Tirana është kryeqyteti kulturës shqiptarve, djetë që interesim... Si nga Kosova nuk jemi? Jeni, por edhe ju duhet jeni të knaqur që Tirana është kryeqyteti i shqiptarëve, apo jo. Megjithatë, edhe këtu interesimi është i mirë, ne kemi shumë ndjekës, shumë lexues në Kosovë, sepse ne punojmë me gjitha qytetet e Kosovës, si furnizojmë librerit e tyre. Megjithatë, panajiri është një mundësi e mirë për të promovuar titujt e rinj dhe ne kemi ardhur në këtë panajir me afërsisht 10 tituj të rinj, që janë ekskluzivisht për panajirin e Prishtinës. Me qenë se jeni pronar, arrini të bëni lek prej qenërit shtëpi botuese? Tani, ky është një biznes që nuk t'jep kënaqësi financiare, po t'jep disa kënaqësi të tjera që janë ndoshta e balancojnë situatën. E balancojnë. Po. Unë po ju uroj punë mbar dhe po shpresoj që interesimi të rritet ditë me ditë. Faleminderit. Suksese. Faleminderit shumë. Kemi Tiranën, kemi shumë vende. Po shohim interesimin që është në një pjesë. Shpend, nuk e di. Hajde, çka? Nuk e di nëse e mban mend. ABC-n e parë. Patjetër. Secilit prej neve. Në rregull. Kemi Pinokion, kemi Kësulkuçën. Kemi gjithçka, kemi gjithçka këtu te panajiri. Patjetër. Shau, të falenderoj shumë sepse jemi drejt në fundit të emisionit. Me qenë se e sollëm. Po, të falenderoj shumë për atmosferën që na solle, për përgjigjet dhe intervistat që i bëra atje. Shpresojmë që interesimi të rritet më shumë ditët në vazhdim. Faleminderit shumë Shau për këtë lidhje direkte. Me kaq po përfundojmë këtë lidhje direkte, sigurisht po kalojmë linjën tek ju në studio dhe i ftojmë gjithë shikuesit tanë që të bëjmë pjesë e panajirit këtu në kryeqytet.